أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فلم درهم اللهم فجيب لهم درسا برشندهتم أنا يدرون بيغاميرتون محمد عليه السلام لازر الموترا يبرشندهتم مبرشندهتم السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برابة تاكوهمي ما سرين تتلوار شتبي تدهوت شمريس درسا تيمم برسلن دوت فلاسم ام بيكا تشكور تاش زعندية نبر شتبيات تونة. Faktikisht për të patur shtëpi të devotshmërisë ku mbretëron frik respekti ndaj Allahut fuqiplot, ku kryhen urdhnat e Allahut dhe porositë e pejgamberit tonë Muhammed Risram, dhe një herët ku respektohet prindi dhe ka qetësi dhe knaqësi, atëherë fillimisht duhet ta shqiptojmë gjendjen në për shtëpia tonë. Për të pasur gjendjen në shtëpia tonë, gjendje e mirë, e cila me të vërtet ka anë vetëm pozitive, po pak janë ato negative, atëherë duhet të qasëm këti problemi në tri qashti, apo në tri pika, që faktikisht janë shumë më rëndësi për datitur se çfarë gjendje kemë dhe për të ndërtuar gjendjen ku ka harmoni, qetësi, ngrëhtësi, bukuri, jeshi, ka dashni me zveti, me santarëve të familjes, po edhe razia e Allah të fuqiplot mbi atë shtëpi. Për ata gjendje duhet të shqyqohet për mes tri gjanave, apo tri pikave, apo tri kushteve që faktikisht duhet të sillen rreth tyre problemit. Problemi i parë, apo çështja e parë, apo pika e parë që duhet të ndalemi në për shtëpia tona, që ta shqyrim se çfarë gjendje kemi, është ana shpirtërore, që nuk guxojmë kurse si me ana shkaluar. Ana e dytë është çështja e moralit, apo ana morale, aspekti etik, se çfarë mbretën dhe çfarë kemi në për shtëpia tona të antarët e familjes tonë. Dhe ona tretë është ona fizike, apo materiale, apo ona teknike, që me të vërtet edhe kjo ka peshen bajagit madhe. Për ata, dietarët e ndryshëm kanë diskutue një i të nko për të ndryshu gjendë për shtëpia tona, duhet të qasëm problemit në bërtham, apo në thelbë. Dërsa i kemi zhjetë të tri pika që me të vërtet janë shumë të sukseshme nëse punohet me to. E para për i tyra ona shpirtërore. Krye familjali le ta shqyqen raport në tina me Zotin e tina. Pastaj bashortën e tina me Zotin e tina. Dhe më hanë bashorti apo krye familjali është përgjets për dhe vetën e tina, është përgjets për gruën e tina dhe njëjtën ku është përgjets për evlat të tina. Dhe më hanë edhe për evlat duhet ta shqyqen krye familjali se qëfar forme është ana shpirtënore apo lidhja e tyne me Zotin. Apo jenë për atyri që i kryjnë obligimin dhe Allahot dhe larguhen për i haramet. Kjo është pikë esenciale. Nëse dështojmë në këta, atëherë këto dyja që vinë tash, ato me dërtet nuk kanë kur qëfar vlerë dhe kur qëfar interesi për neve. Por ata qështje e parë është qështje shpirtërore, që duhet të ngulitet thellë në shpia tona, për ta ndryshu gjendjen tonë, mas parin familje tona, për brenda shtëpis tonë. E para ona morale, ona shpirtërore, që gjithsesi duhet respektohet, dhe gjithsesi duhet fuqizohet, dhe gjithsesi duhet ushqehet, dhe gjithsesi çdo njëri prej neve duhet për kujdeset për ta, sepse nëse realizohet kjo, edhe ona morale, edhe ona teknike, s'kanë çare pa u realizuar, po nëse dështon ona shpirtërore, ona imanit, besimit, forcës, fuqisë, brendshme, lidhjes me Zotin, atëherë dhe gjitha gjonat për rreth kanë më dështuar. Për ata krye familjari, bashkë me antarë tjirë, mundohen që të kenë shtëpi të devotshmërisë, ku gjendje e tyne është e mirë, e gratë, afërsi, dashni, knaqësi, prehje shpirtërore me Zotin e tyne, atëherë punës parë që duhet të qasën është problemi shpirtënor, problemi imanit, besimit. A ka iman, a ka besim në atë shtëpi, a ka lidhje me Zotin në atë shtëpi, gjendje çfarë është me Zotin. Çka bëhet për Allahun fuqiplot, çka kontribuohet për Zotin, çka kontribuohet për dinin, për fen, kjo duhet të sajohet dhe gjithsesi të realizohet brenda shtëpisë tonë. Atëherë krye familjari me antarët e familjes tij e shqiqojnë gjendjen e tyre shpirtërore me Zotin e tyre. Ana e dytë është ana morale. Faktikisht edhe ana morale gjithherë e ngacmon këtë parën dhe njëjtën kohë mundet me dështue. Prej anës morale vjen edhe deri te ligësimi apo dëpsimi i besimit dhe anashkalimi i parimeve bazë me të cilat Allahu neve na ka uzuar dhe na ka nderuar. Për ata çështja e moralit, faktikisht duhet shqyrtohet
të gjitha mjetet që i kemi në shtëpia tona, edhe pse janë mjetet teknike që thamë e treta është, po duhet pastrohet, gjithë gjo, të kihet në konsiderat qashtja internetit, qashtja televizorit, qashtja radiove, qashtja DVD-ve, po edhe teknologjia në përgjësi që gjinde për shtëpia tona, duhet të jetë në kontrol të prindit. Për me pas gjendje të shëndosh dhe për me ndërtu shtëpi të devotshmërisë duhet që qohën këta anë pesën brendë shmit. Ndalim pak dhe të mendojmë se qka shqohën televizore tona. Ndalim pak dhe të mendojmë se qka bëhet në për internetat tona, për shtëpia tona. Ndalim pak dhe të mendojmë sa jemë për atyre që me të vërtet shtëpia tona bërën iman i besimi, apo jemë për atyre që njëllëm një farfor me të afrojmë dhe i afrojmë fushëve prim shejtanit. Pra ta për nga mërë a.s. nga ka të regu për disa gjona praktike që duhet zbatohen në për shtëpia tonë. E para për i tyre ka hëm për nga mërë a.s. kur të qilë një derë në shtëpis, përmena Allahum fuqiplot, sepse shejtanat nuk kanë mundësi më hynat të shtëpi, ndërsa i cili nuk e përmena em në Allahut, shejtani i thët, apo i blisi, apo i udhëheci, i krye shejtanve që është, ju thët, e janë i se gjetëm konak. Pastaj për nga mërë a.s. thët, dhe kur të ullën në sofër për të ngërën rëshqim, atër nëse njeri ju nuk e përmenë Allahun, nuk thot bismillah në emën të Zotit krijuesit gjithësis, atër shejtani thot leje që gjetëm konak, po gjetëm edhe ushqim, dhe i thërët krejt ushtrinë e ti. Jënë anë teknike, po shumë ndikojnë. Për ata ona material, ona fizike, për edhe ona teknike duhet pastruhet, për ona edhe morali duhet jetë e shëndosh në për shtëpia tona, për ona shpirtërore duhet jetë e fuqishme lidhja me Zotin tonë. Për ata të nga mërë arisiram, letë shqyqot gjendja jone për shtëpia tona, edhe në formë teknike, se qka kemi të vendosën në për shtëpia tona. Në atë vend ka unë për nga mërë arisirama, apo në atë shtëpi ku ka qenë, dhe fotografi nuk hin me leste Allahut fuqiplot. On teknike, po ndikon shumë, sepse në ato shtëpi ku gjindën shejtan nuk gjindet Allah. Ose me fjalë tjera, në ato shtëpi ku gjindën shejtan nuk gjindet mëshira, rahmeti Allahut fuqiplot, nuk gjindet udhëzimi i tina, atëhera jemi në gjendje na që t'i lëshojmë, ose në farë forme t'i afrojmë rrugë dhe t'ja qelëm rrugë shejtanit, apo t'ja qelëm rrugën rahmetit mëshirës, dashuri sprehe shpirtërore që duhet dhe të kërkohet çdo njani edhe çdo njani prej neve duhet ta kërkoj. Atëherë për me ndryshu gjendje për shtëpia tona, të kemi moral të shëndosh. Onat fizike, materiale, teknike që i shohim me sy të përmirësojmë. Ndërsa onën shpirtërore, imanin ta fuqizojmë me Allahun, dhe atëherë gjendje në për shtëpia tona do të jetë gjendje pozitive. Për se cilin prej një prej tjetërës, ose se cili prej nesh duhet të përkujdeset prej këtyne gjonave që të merë dhe të mundohet me ndryshu. Tri gjona më sjarojmë, ta forcojmë imanin besimin, ta shqyqojmë lidhjen tonë me Allahun fuqiplot se çfarë kemi, po ta shqyqojmë lidhjen se çfarë kanë antarët e familjes tonë me Allahun, të shqyqohet morali i familjes tonë për mrena, dhe e treta, të shqyqohet ant fizike, teknike, që faktikisht ndikojnë. Nëse përmirësojmë të tri gjona, pa dyshim se do të kemë rahati, qetësi, do të kemë shirën rahmetin e Allahut. Allahu na bof që të kemë gjendje të mirë në për shtëpia tona, ku mbretëron atmosfera, ku mbretëron ngrohtësia, ku mbretëron dashuria, ku mbretëron razia, ku mbretëron rahmeti i Allahut, bereqeti i Allahut, furnizimi, rizku i tina. Allahu na bof për atyne që me të vërtet familje tona u zohë, drejtohën, forcohën, dinë të Allahut. Gjendjet në për shtëpia tona ndryshojnë, se po të filloj me ndryshu vetë vetën, po të filloj me ndryshu familje tona, me emën të Allahot edhe shëshnit, s'ka në qare, pa regullu, pa përmirësu. Allahuna drejtoft, na uzoft, velhamdullahi rabbil alamin.